Përshëndetje miq. Në recetën e ditës së sotme do përgatisim një bukë në kushte shtëpie. Bukët janë nga më të ndryshmet, me mbushje nga më të ndryshmet, ndërsa unë për ju sot të sjell një bukë të thjeshtë, por është tepër e shijshme. Filloj me përgatitjen. Në tas ku kemi hedhur gati 700 g miell, do hedhim gjithë përbërësit pluhur. Ku kemi gjysmë lugë me krip. Një lugë me sheqer. Sheqeri ndihmon për të aktivizuar më mirë majaja dhe një lugë gjelle me maja. Të gjitha së bashku do i përzijmë në miell. Është shumë thjesht, por buka del tepër e shijshme. Tu kemi 150 ml vaj. Edhe i vajnë në tas dhe fillojmë pak nga pak duke punuar me dorë të fillojmë do bëjmë një brumë të qëndrushëm. Ujin unë e kam pak të ngrot që buka të vijë edhe më shpejt. Pasi e lam brumin për gati një orë e gjysmë të pushoj, vëllimi i brumit u rrit ndjeshëm. I bëjmë një përzierje të lehtë. Largojmë nga tasi, e vendosim në suprin, po më parë i shtrojmë pak miell. Brumin do të ndajmë në dy pjesë, mund të bëjmë edhe në pjesë më të vogla, mund të lëmë edhe si është, mund të ndajmë në dy pjesë. Shtrojmë sërish prap pak miell. Dhe do bëj dy bukë për si gjati. Do të avëm në tavë, do të lëmë të vijë sërish për 20 minuta. Dhe më pas, do i thyjmë vezën dhe do t'i vëmë fara chia sipër. I kemi gati për të vendosur në tavë. Vendosëm në tavë, do t'i lëm dhe gjysmë ore që vëllimi i brumit sërish të ngrihet. Pasi e lëm gjysmë ore të vinte sërish brumi, ndryshoj vëllimin, tani e luajmë me vezë.
bëjmë disa prerje. Për të shtuar shijen, do të shtojmë disa e po që më bukën për gati 30 minuta dhe është në këtë gjendje. Është tepër e butë. E presim. Gjithmonë buka e bërë në shtëpi prihet me thikën sharr. Është akoma e ngrohtë. Gjithë kuzhina është bërë me aromë buke. Dhe është e përreshishme. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.